Prokurori i rastit të Reçakut, Ilir Morina, në një përgjigje me shkrim për betimi për drejtësi, thotë se nuk është e vërtet që kryeprokurori Isufaj ka dërguar këtë ftesë. Nuk qëndron pretendimi se zoti Isufaj qëndron prapa ftesës. Procesi i dërgimit të ftesës është administruar në mbikëqyrjen time. Dërgimi i ftesave është një proces shumë i thjeshtë. Zyrtari në zbatimin e udhëzimeve të mia e ka dërguar ftesën siç e dërgon çdo dokument përmes zyrtarit të transportit, meqense bashkëpunëtori im ishte në pushim vjetor. Lidhur me atë se a ka raste kur shoferët dërgojnë ftesa, prokurori Morina ka thënë se procedura është e përcaktuar me ligj, por për shkak të natyrës së punës dhe urgjencave, në mungesë të dorëzuesit, PSRK ftesat i dërgon përmes zyrtarëve të transportit. Kelmendi në një mbledhje të Këshillit kishte deklaruar se gjatë kohës apo intervistohej, kryeprokurori Isufaj është futur disa herë në zyrë. E vërteta është se derisa po prisja zotin Kelmendi që të paraqitet në zyrën time, mediat në vazhdimsi kanë bërë presion për një përgjigje zyrtare lidhur me situatën. Sipas procedurave të brendshme, draftin e njoftimit për media, nëse e shkruan zëdhënsja, duhet ta kontrolloj prokurori dhe ta miratoj kryeprokurori. Unë nuk arrita ta kontrolloj draftin sepse në atë moment erdhi zoti Kelmendi në zyrën time dhe kryeprokurori erdhi tek dera për të koordinuar rreth komunikimit në media. Atëherë, në ato momente, zoti Kelmendi ju drejtua kryeprokurorit me fjalët: "Eja, hër se kam pas plan me të fol edhe paradite në konferencën e Uleksit." Lidhur me ftesën për të dëshmuar për këtë rast, Morina ka thënë se dëshmia e Kelmendit ka qenë e domosdoshme për zbardhjen e të gjitha rrethanave të rastit, para ngritjes së aktakuzës. Pas pretendimeve të ngritura, Këshilli Prokurorial kishte pasur diskutime nëse duhej të ftohej prokurori Morina për të sqaruar rrethanat e rastit, por prokurori në përgjigjen e dhënë thotë se prokurori gjithsesi duke hetuar një rast, nuk mund të ftohet që të raportojë për veprimet procedurale para kujtdo qoftë. Kjo mund të interpretohet si ndërhyrje me pasoja eventuale penale. Këshilli ka kompetenca të qarta dhe besoj që të gjithë anëtarët e Këshillit e dinë këtë. Andaj edhe mund t'ju njoftoj se nuk kam pranuar asnjë ftesë për këtë çështje.